Përfundon mbledhja e Këshillit të Mandateve, ja çfarë u vendos për Tahirin. Pas 3 orësh mbledhje me dyert të mbyllura ka përfunduar disa minuta më parë seanca e Këshillit të Mandateve e cila ka vendosur për fatin e ish-ministrit Tahiri për heqjen ose jo të imunitetit të tij. Në kuvend do të shkojnë dy raporte. Socialistët do të kërkojnë që Tahiri të jetohet dhe ndaj tij të ketë dhe kontroll banese, por jo të hiqet imuniteti dhe jo të arrestohet. Ndërsa përfaqësuesit e opozitës do të shkojnë në kuvend me propozimin e prokurorisë së krimeve të rënda për heqjen e imunitetit dhe arrestimin e Tahirit. Do të jetë seanca parlamentare e ditës së mërkurë që do të vendosë për fatin e Sajmir Tahirit dhe votat e deputetëve të cilët do të ndajnë nëse Tahiri do të arrestohet apo thjesht do të hetohet.